Lidhja me një 20 vjeqare të martuar, i ka kushtuar jetën Arben Gjecin në fshatin Zal të Tiranës. 34 vjeqari prej disa kosh kishte një lidhje me një vajs të martuar dhe shdo gjohë zbulua nga burri dhe vlaj i 20 vjeqares. Brem një nese Arben Gjeci është takuar me 20 vjeqare në prambanesës së familjës Cani në Zal por vlaj i saj, e Cani dhe burri e kanë ruajtur dhe i kanë gjithur të dy në një kasolle pranë shtopis. Ata i ruajtë në pasim më herët, buri njëzet vjeqare ishte ankuar kunatit, se motra e tjetra tonde. Lidhja jashtë martesore nuk është pranuar nga vlaj 20 vjeqares, i cili ka marrë një hekur dhe ka qiluar disa herë në kokë, arben gjecin. Pas e ka plagosur, autori e ka marrë trupin dhe kanë zirë në rrugë. Gjarja është raportuar si aksidentale, si kur arben gjeci ishte rëzuar nga një lartësi, por 4 plagët në kokë dhe disa dëshmi në fshatin Zalë zbuluan krimin e pasionit. Policia bën me dje se ka arrestuar autorin, 31 vjeqarin e cani. Bashme autorin, a arrestuar është edhe 20 vjeqarja e cani, që ës ka penguar për të zbardur në gjarjen. Gjithashtu, arestua dhe burri saj pasi përveç se ka fshehur në në banes është gjetur edhe një sasi kanabisi. Autori kësa në gjarje ka refuzuar të pranoj krimin duke thënë se nuk e ka vrara i Arben gjecin. Burime nga policia tiranës stanë se kanë dëshmi dhe prova që ka qënë e cani personi që vrau Arben gjecin Pra mbanesës e familje sani është gjetur edhe një bluze Arben gjecit.